Dalim qik e emrat, se Lorik Cana, si? Asi. Ti. Adriana Aliaj, Florian Myrtaj, Foto Strakosha, Artin Lala, Murati, Duro, Beqiri, edhe Ervin Skela. Tani që pari ishin biznesmena, kapitalista gjëra, këta? Loriku po të dihë. Mungon lojtari më i madh i gjitha kohërave në Shqipëri, Alban Bushi, po... e, a i disput e atit e se la arbitri, 2 minute e fundë, që zëvëri se ishte për të ndru dhe se la në po. Në fakt, unë bajmë në këto kohë, filluat dhe takimet juve me Edi Rama në duket për stadiumin, që këtu duket njës ideja e fushës e gjërave, dhe më thënë, se Edi ishte atere mos gaboj kryetar bashkie në këto kohë, këto idet për të fillu qik revolucionin në aspektin e sportit përse për këtë ambjenteve, se federatën që në atë kohë drejton dhe Duka, mos gaboj. Po, po, jo, po, edhe kur kemi pasur mundësin që takoheshi me Edin në Itali, ai ka qenë edhe prezent në disa ndeshje të skuadrës time Lazios. Po ke stadiumi e di që jo, bisedonim, domethënë gjithmonë ka pasur atë vizionin e madh për ta krijuar, për ndryshuar, domethënë edhe në 2013 kur u fituan zgjedhjet i thash, domethënë mora telefon për ta uruar, nuk e di an ban mend apo edhe i thash tash i ka ardhur momenti ato që i ke thënë ti bësh në realitet. Edhe çfarë është bërë, do më thënë, është diçka që është vërtet për t'u admiruar, po ka shumë akoma për të bërë. Si është kombëtare sot, para njave këshë kombëtare, si është ekipin tonë kombëtare sot i glitare? Shko, unë pata një... Edhe pagana profesionale, se kam jetuar 2016 dhe 2024, në 2016 një ndeshje vetëm në Marseille kundra Francës, ishte eksperiencë, domethënë e bukur, me kam qenë me djalin e madh timin atëherë duke parë ndeshjen mes tifozëve shqiptar. Ndërsa kjo e gjermanisë ka qenë unike, domethënë në 3 ndeshjet kam qenë prezent me gjithë shoqërinë time, biles ndërmjet ndeshjes me Kroacinë dhe Spanjës, u transferuam direkt nga Hamburgu në Düsseldorf. Edhe për shkak të lidhjes time që kam me këto, kështu edhe domethënë ka qenë unike. Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur me një skuadër që të transmeton emocion. Kjo është diçka shumë e rëndësishme, sepse është edhe ajo lidhja me tifozërin, është ajo lidhja, domethënë që ka qenë një eksperiencë shumë e bukur, na bën krenar, ndoshta diçka më tepër mund të arrinim sepse ishin të gjitha mundësitë për të arritur diçka më tepër, po që është një skuadër që ka të ardhme, është një skuadër që nuk është e kompletuar. Edhe trajneri duhet gjej ato dimensionet e tia, sidomos t'i jap diçka më tepër besim, edhe me ndeshjen e dytë me Gjorgjin, për mendimin tim duhet kishe bërë disa ndryshime para ndeshjes nga fillimi, 4-5 lojtarë të tjerë të freskët, sepse në konceptin tim skuadra nuk është vetëm 11 ose 12 ose 13 lojtarë, skuadra është 24 lojtarë. Në momentin që ti arrin të krijosh një lloj ideje të tillë me grupin, t'i japin diçka më tepër, t'i japin energji tjetër dhe po e vlerësoj shumë si trajner Silvinion me stafin e tij, sepse janë njerëz domethënë që krijojnë empati, krijojnë edhe një lloj energjie pozitive, domethënë gjë që mungonte çik më përpara, por që është pozitive, ka të ardhme si skuadër. Bëjmë shkëputje të vogël. Publicitet.